matë mishë për etë, gjikimi i vogël ishë quma për kështë. Gjikimi. Kom pen që asa i ka ndodhe jo. E ka qenë shumë mire. Artistet zvritën, profesor. Të raskë. Dhe është një ndjenja pak u shkryshme, kur të sill medaljen e parë, dhe nuk besoj që e këshim prit pejnë e femre. Si me hongër pu, me pipu, me... Ju... E... A gora thot, ma ke prua, e? Pa gjithë se të këm pasë në shati, veç me mishë të ka të gjithë. Pa ma drejtimin e skuadrës. Po një kësisht jem dhe letarë. Në peshë, dë njetës i shenik, shumica ishën shku do ma nalë, do ma poshtë. Matë madhe, matë vogël! Matë madhe! Matë madhe, sholpina! Dorë do të mbonë gjilperën, kurse në dorën tjetër librin. Ma shumë kjena ministra se pupër! Kur shemë i njerë?